Kompanitë kontraktuese nga Komuna e Ferizajt për realizimin e projekteve të ndryshme infrastrukturore kanë qenë aktive edhe sot për të asfaltuar një numër të rrugëve në pjesë të ndryshme brenda qytetit. Drejtori për infrastrukturë në qeverinë komunale të Ferizajt, Arber Bytyçi, shpjegon se janë gjithsejt 29 rrugica të cilat janë planifikuar të asfaltohen brenda kësaj periudhe, ndërsa 6 janë kryer gjatë ditës së sotme. Në projektin lot 3, sot po bëjmë asfaltimin e 6 rrugicave nga 29 rrugica që ka gjithsej ky projekt, i cili do të ndikoj dukshëm në përmirësimin e jetës së qytetarëve të zonës urbane të Ferizajt. Bëhet fjalë për një projekt ku gjatësia rrugëve do të cilët nga 4 deri në 6 metra, tash janë 29 rrugica, më herët i kemi asfaltuar 3 rrugica, sot 6 me ditët në vjen do t'i asfaltojmë edhe rrugicat e mbetura dhe gjatë këti vitit synojmë të përfundojmë si projekt komplet këtë lotë. Dhe gjithë të lotë të tjera që kanë të bëjnë në kuadër të projekt të rrugicave të qytetit. Po, si që dhe ne tashme kemi të ndëruar projektin e rritë të rrugicave, pasi që edhe në kuadër të këti projekte nuk përfundohet komplet infrastruktura rrugore në zonën urbane të qytetit, dhe posunoj me projektin e rritë të rrugicave të qytetit, mbranda vitit 2019 dhe 2020 të përfundohet komplet infrastrukturën rrugore në zonën urbane të qytetit të Ferizajt. Disa nga projektet tashme ju jeni në dijeni që ne vetëm i kemi përfunduar, ndërsa në disa jemi duke vazhduar implementimin dhe punët në teren, po synojmë që vitit 2019 në disa projekteve të filluara më herët e veti përfundimit të projekteve, ndërsa në disa që kemi filluar më vonë, pritet që fundi vitit 2020 të përfundojnë. Pritet që vitit 2020-2021 të jetë veti përfundimit të infrastrukturës, po thuaj se në mbi 90% të territorit të komunës së Ferizajt. Ndërka që dhe banorët e pjesëve ku po bëhen këto plotësime infrastrukturore, shprehen të kënaqur që jeta dhe mirëqenia e tyre po ndryshon për të mirë çdo ditë nga investimet e komunës së Ferizajt. Po më spori, shnimi që shoqja ma pak i kundrat i pastron, ta në meke, erë në mes, në me shka ko anë fitim që shtrohet. Anë fitim i ku dhe qovë të asfalti. Që që i ratë të atërë, në për loqë, në për shi, rakë, u stërpike, hike kere në borë, me kumë do të shkemi në kukët s'ka gjithë, që është në, ja, kjo është i jetë, pështimi i jetës. Shumë të i kanonalësi dhe shumë amëranësi që kjo, da së këtura, kanalizimi ujë, që të që maske që kjo është jetë e njërë. Po kjo është një realizimi i premtimit cilat i ka dhonë kryetari aktual që është, i cili në asnjë mënyrë pra nuk i shmon nga atyre cilat i premtojnë. Por në përgjithësi për komunitetin është pra një rregullim infrastrukturës i cili pra gjithnjë në i leton për çdo ditë po na leton kushtet e jetës dhe mirëqenies. Për momentin shkëlqyeshëm vetëm vazhdim. Kur jam atë për çka shtoj aty, çdo koment i tepërt është. Do të thotë ato cilat veç më tepër se ato që janë premtuar më tepër janë të realizuar. Bëhet e ditur se projekti për asfaltimin e rrugicave në këtë pjesë ka një kosto prej 320.000 eurosh, ndërka që thuhet se ende ka kërkesa për asfaltime të reja si pasojë zgjerimit të hapësirave të banimit në mjediset të ndryshme të Ferizajt.